pas e këngë të bukur, u rikthyem në studio, siç ju thash në fillim dhe siç e keni mësuar nga promoja që ka shkuar në Facebook, në televizionin 21, me ne në studio është aktori Ylber Murtezi, i cili ka luajtur mbi 90 role në teatrin shqiptar dhe në për shumë filma, me të siç thash do të flasim për kontributin e tij në teatr, si ka shkuar viti 2019, planet i tij për vitin 2020, por edhe për një detyrë që ka marrur sot, drejtor i teatrit kombëtar të Shkupit. Ylber, mirë se na erdhe në studio, thash në fillim s'ke qenë mot i kohë. Mirë se u gjeta, është me qësi që jemë prezent në mediumin të ujë. Si po ndihesh? Ndjehem mirë sepse gjithmonë mediumi, qoftë ky, qoftë mediumi tjera, janë të mirëseardhura për neve si aktor, si institucion, se po nuk pat bashkëpunim edhe nuk ka efekte pozitive. Është bashkëpunim i dyanshëm. Është fakt që gjatë kohë nuk kam qenë prezent në për mediumi, për arsye të ndryshme, nuk ka pas angazhime në shtëpinë Amat që ku jam një konsum. Përveç disa projekteve private dhe kështu ka qenë puna e mos prezencës time. Mirë, në rregull, nuk kemi si ikim asaj çështjes së teatrit, asaj prolongimit të hapjes së teatrit, sepse tashmë ju keni marrë, siç thash, edhe detyrën e drejtorit të këtij institucioni nacional kombëtar. Do ta diskutojmë pak. Po, me vendim të Ministrit të Kulturës, është marrë vendimi për emërimin tim të përkohshëm, që mos keq kuptojnë disa njerëz, është emërimi i përkohshëm në Teatrin Nacional të Teatrit Shqiptar. Dhe pse po thua keq kuptojnë? A nuk e kanë pritur mirë kolegët tuaj? Jo, jo, përkundrazi. Përkundrazi, po nganjëherë mësohesh me mandat gjatë, 4 vite, 8 vite, 16 vite, 18 vite, dhe pak nuk ju duket edhe interesant kjo puna e ndryshimit të drejtorëve, për mua nuk është asgjë, është punë menaxhimi, është më është dhënë besimi për ta menaxhuar këtë institucion, me që vetë kam kontribuar si unë, si prindim, si familja ime, si gjithë kolegët e moshës vjetër, kemi kontribuar për këtë institucion. Kur ka qenë nevoja për ta ngritë zanin, ne kemi ngritë zanin nëse ka pas devijime në institucion. Dhe urojmë që bashkë me gjithë kolegët e mi që janë aty prezent, të vazhdojmë punën që është bënë më herët. Normalisht që primare është e gjithë kjo golgotë që zgjati ka shumë hapja e teatrit shqiptar. Mirë, do të rikthehemi pas pak kësaj teme. Në fillim do doja të ndjekim një kronik. Televizioni 21 vazhdimisht ka raportuar për rikonstruimin e teatrit, ka informuar deri ku janë ndërtimet, edhe gjandrimit të ministrave që kanë udhëhequr dikasterin e Ministrisë së Kulturës. Kronika është nga viti 2018, kur ministër ka qenë Asaf Ademi, ku prolongua sigurisht edhe një datë tjetër e cila u premtua. Ministri i Kulturës Esaf Ademi nuk beson se afati premtuar për finalizimin e projektit për teatrin shqiptar në Shkup do jetë tetori këtij viti. Ai madje premtoi një datë për mbikëqyrësën e këtij projekti, Roska Nedelkovska, nëse aktivitetet ndërtimore do të përfundojnë deri në muajin tetor nëntor, siç tha ajo. Pa të rastin që të bisedoj edhe me mbikëqyrësin e aktiviteteve ndërtimore që shprehi optimizmin e theksua se ky objekt diku ka nëntori do të jipën në përdorim. Unë publikisht i shpreha se e ka një darkë prej meje, në qovë se këto punë realizohet ashtu se si që thata jo. Aktivitetet ndërtimore dhe rikonstruimi i objektit të teatrit është në fazë finale, njofton mbikëqyrësja e aktiviteteve ndërtimore. Tha se ka ngelur vetëm byllja e tavanëve dhe montimi, por ajo që ra në sy në pjesën e skenës ishte dhe lakështia në tavan. E pytur për këtë, inxhinjerja Nedelkovska tha se kjo është një objekt i vjetër dhe kanë shpenzuar shumë kohë në këtë pjesë, mirë po premtoj se nuk do ketë probleme.
E pa dobro kapna, to e napraveno, to a znate kako Mir, pikon, e dini se si rrithte aty? Çfarë ju them, katastrofë ishte. Gjithçka kemi izoluar dhe gjithçka kemi rregulluar lart. Nuk do të ketë më probleme të tilla. Mund të pikoj edhe nga kondicioneri, nuk do të thot se gjithçka është nga lagështia. E kryer është kjo punë dhe shumë na ka mbajtur, pothuajse gjysmën e pllakave të betonit i kemi ndëruar, sepse pamset e vjetrat janë të paqëndrueshme. Sa i përket çështjes nëse do ketë revizion, drejtori i teatrit Adem Karaga tha se do bëj një gjë të tillë nëse e shohin të arsyeshme institucionet kompetente. Ne jemi të hapur për çfarë do të qoftë që institucionet kompetente mendojnë se duhet të bëhet. Ne jemi të hapur për gjithçka. Një vit, më këtë vend, e vizitoj dhe ish kryetari VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski bashkë me ish ministrën e atërshme të kulturës Elizabeta Kančevska-Milevska. Vitin e kaluar u tha se do të përfundoni ndërtimet deri në fund të vitit 2017. Po, ishte një kronik që ndoqëm bashkarisht me tëftuarin, por edhe përshikuesi që ta kenë të qartë pak atë kronologjin se si ka rjedhur, edhe pse kjo golgotë, si që quajte ti, ka filluar tashmë nga viti 2014, nëse nuk gabohem. 2013-2014 është ndukët. Ashtu, ju keni qenë, nuk e di, e keni përcjellur vite pas vite këtu rikonstruimin e teatrit, ka pasur, do me thënë, ndërtime, e rindërtime. Herën në vitin 2018 shihet se ka qenë ende duke u rikonstruuar, herën e fundit që unë e kam vizituar, tashmë ka qenë i përfunduar. Si ju duket ju në tërsi, i gjithë objekti, po flasë për objekti? Po, nëse këthejme, më basë dhe mirë që e keni bënë kronikën, premtimi ishte dikon në për në tëtor, vitin e kaluar, që do të... Kjo është në 2018, do me thonë, jo, para 2 vitesh, me thonë, është premtu se do të mbaroje projekti, do të finalizohet. Dhe falë ish ministri Tasaf Ademi dhe tani ministrit kulturës Isni Ismaili që në një farë mënyre bën presion që objektit kryet sa më shpejt. Dhe lirish mund të them që sot teatri shqiptar është lirish mund të krahasohet me institucionet teatrore metropolet evropiane. Është një super objekt që i përmbush të gjitha kushtet për të funksionu dhe për të frimuar lirshëm gjithë kolektën e atje. Në rregull, do të ndjekim edhe një kronik tjetër, të cilën e kemi bërë të fundit, kolegu ynë Besir Arifi e ka bërë në 30 vjetor, do me thënë të vitit të kaluar, për të parë se deri ku është procesi i hapjes. Kronika quhet, do me thënë, nazuri edhe viti 2020 e teatri nuk u hap. Nëse regjia e ka gati, do doja që në fillim të ndjekim këto kronika dhe pastaj t'ja nisim me bisedë. Po mbushën 2 muaj që kur ka përfunduar rikonstruimi i teatrit shqiptar në Shkup. Megjithatë, këmbë artistëve ende nuk ka shkelur në skenën e re. Në fakt janë bërë vetëm prova, por asnjë shfaqje nuk është dhënë për publikun. Institucionet të hedhin nga njëra derë në tjetrën, por askush nuk tregon konkretisht se kur do të prurohet teatri. Shefi i kabinetit në Ministrinë e Kulturës, Faton Fazliu, pret që kjo të ndodhë më 20 janar, por afati nuk është i sigurt. Më mirë të kërkosh përgjigje nga teatri. Unë sa kam biseduar është më 20 janar, por a do të qëndrojnë në fjalë këtë rast, sinqerisht nuk e di. E drejtori i teatrit Adem Karaga thotë se nuk e di as për vete. Nuk jam në gjendje ta them sepse akoma nuk kemi pranim dorëzim. Procedura e pranim dorëzimit të objektit bëhet nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve, por edhe këta pa datë konkrete për hapjen e objektit. Është formuar komision për kryerjen e kontrollit teknik ndaj objektit. Pas vitit të ri komisioni do të dalë në teren dhe do ta kryejë kontrollin. Nuk mund të flitet për kohë konkrete, varet nga gjendja që do të vërtetohet në teren. Komisioni del edhe sheh nëse ndërtimi është në përputhje me projektin. E derisa Komisioni i Ministrisë së Transportit të bëhet gati për inspektim, kohë më parë zyrtarët e partive kanë pasur edhe përplasje në lidhje me meritat se kush e bëri teatrin shqiptar. Zëvendës kryeministri Bujar Osmani përmes Facebookut në fillim të nëntorit e pati përdorur shprehjen e famshme BDI u tha u bë. Kësaj i pati reaguar sekretari gjenerali alternativës Skënder Rexhepi, duke thënë se nëse BDI për vite me radhë nuk arriti ta ndërtoj teatrin, këtë e arriti alternativa për një vit e gjysmë.
Ndërkaq, në kryetari i LSDM-s, Mohamed Zekiri, pati deklaruar se këto janë të arriturat e qeverisë me në krye kryeministrin Zoran Zaev. Kret këto kanë hapur dyshime se shtyrja për urimit të teatrit po bëhet për shkak se s'po dihet kush e kush do ta presë shiritin e kuq, ose shtyrja po bëhet me qëllim që të bëhet sa më afër zgjedhjeve, për t'u përdorur si arritje në përfushata të partive. Ulber, si u bë që edhe 2020-a në Azuri, kështu, pa teatr? Drejtën them, nuk mund përgjigjem se si u bë, dhe me thonë, janë kompetent për këtë të përgjigjen ish drejtori i teatrit tonë, sepse në teatr ka procedura, duhet vje Komisioni i Ministrisë Transportit dhe Lidhjes për dhanë leje pune në teatrin tonë. Po unë besoj se kjo procedurë është kryma dhe të hënën është planifiku takimi me kolegun tim, Adem Karaga, që të bëjmë pranim dorëzimin dhe të shojmë si është gjendja deri ku ka arritur, me që për momentin është duke u zhvilluar edhe projekti i tretë në teatrin shqiptar dhe askush asgjë nuk din se çfarë po ndodh në atë institucion. Premiera e parë e mbyllur që u mbajt në autorit Teki Dervishi, askush nuk ka informata se u mbyll. Normalisht si teatri mbaret gjithmonë prej Ministrisë së Kulturës dhe duhet të raporton që është mbajt premiera e mbyllur apo e hapur apo pse është mbajtur ashtu. U mbajt edhe premiera e dytë, askush asgjë nuk din. Për të dytën jashtë nuk po e di. Edhe dyta u mbajt dhe tani po bëjojnë provat e projektit tret dhe ende nuk është hapur teatri. Dhe gjendja reale duhet praktikisht ta shohim të hënën, me që nuk duhet premtojmë para kohe, por sido të qoftë, teatri në mënyrë urgjente dhe sa më shpejt duhet hapet. Neve nuk na intereson do ketë zgjedhje, nuk do ketë zgjedhje, atje ne kemi qenë të transferuar te Teatri i Komedisë gjatë vite atje dhe e di edhe unë edhe gjithë kolegët e mi në çfarë kushte kemi funksionuar atje, tre institucione. Atje keni funksionuar Teatri Turk, Teatri Komedisë, Teatri Komedisë dhe ne Teatri Shqiptar. Dhe tani me që e kemi objektin, lirisht mund të i shfrytëzojmë 4 apo 5 skena që i kemi. Dhe të shojmë, do më thanë është parim që sa më shpejt të hapët objekti i teatrit shqiptar, dhe më ndaj të vijojmë me të kthen në repertuar gjitha projektet që janë punu, sepse kove të fundit shikusi e ka deviju, them shikushmërinë, se nuk din ku të drejtojt, të drejtojt në qarshi të teatri i fëmijëve, në teatri në komedisë, apo këtu. Në momentin që nuk ke repertuar të regull, të atër faj nuk e ka shikusi, po faj është gjithmonë tek ne. Po si e komenton ti prolongimin e gjithë atyre datave, gjithë atyre shtyrjeve të hapjes, e ku ta diun, në përgjithësi kështu? Një farë mënyre, Ulber, i ke qeni vetëmi aktor, i cili disa herë nga ka dhënë përgjigje ose deklarata në medjave, po flasë për televizionin 21, ndoshta media tjera kanë marrë edhe aktor të tjerë. Aktorët të tjera as nuk kanë ndeshur të komentojnë sikur këtë prolongimin. Në intervistën e fundit që e bëm të kju, edhe është fakt se disa nga kolegët e mi nuk pranojnë të përbadhen me vërtetën. Nga një ranë, nga anë tjetër mundohem t'i kuptoj sepse në basen në gjenë të rizikuar, në basen nuk e di qka, po vendin e punës sa skushi nuk mund të ta merë. Dhe une prapë po e them, prej nga e hana lërisht mund t'i përgjigjem se cilët janë arsyet pëse është prolonguar hapja objektit të teatrit shqiptar. Unë nuk du t'a besoj që ka pas ndonjë urdhër prej diku, prej lartë që të prolongohet kjo punë para zgjedhjeve, sepse ne merremi me kulturë, nuk merremi me politikë, ato le të vazhdojmë punën vetë me politikë, ne duhet funksionojmë me repertorin tonë të rregullt. Në rregull. Po, sa i takon repertori që e përmende të viti 2019, ka pasur shfaqje teatri, ke qenë ti pjesë ndonjë shfaqje që teatri e ka pasur? Në 2019, unë jo, nuk, me sa mbaj mend, nuk e di se kam qenë pjesë e ndonjë shfaqje. Projekti i fundit ishte Bjondi Qeni,
para 4 viteve. Dhe unë mendoj se secili aktor, pa marrë parasysh kapacitetit tij në teatrin shqiptar, duhet t'i jepet mundësia. Nuk duhet krijohen klane brenda institucionit që vetëm disave t'u jepen ato, themi kështu 5 minuta apo 15 minuta i kanë pasur, ose më tepër i kanë pasur. Po secili e ka vendin e vet atje dhe secili e ka kapacitetin e vet. Dhe me atë hapsin për momentin që e kemi, un ju garantoj se brenda ne viteve të 90-ta po kthehem pak mbrapa. Në mëngjes kemi mbajt shfaqje për fëmijë, në mbrëmje shfaqje për të rritun. Dhe plus kemi qenë në dy institucione me një objekt, drama shqipe dhe drama turke. Dhe tani kur e kemi objektin am, tonin që çfarë do mund të bëjmë aty, ndodhe kundërta. Nuk kemi repertuar të rregullt, aplikohet në Ministri të Kulturës vetëm me 3 projekte aplikohet. Dhe ta shohim gjendjen nga e hëna në vazhdim dhe çfarë hapa do të ndërmarrë. Ke informacionin nëse Ministria e Kulturës vetëm ka pranuar projekte për vitin, për këtë vit faktikisht për ndonjë shfaqje të teatrit? Normalisht, është hera e parë që Ministria e Kulturës i shpalli rezultatet për institucionet dikun para vitit ri, sepse kjo gjë asnjëherë nuk ka ndodhur. Dhe gjëja më e mirë është që shqiptarët përfundimisht po e marrin hisën e vet, atë që i takon, që na ka takuar gjithmonë. 45% kulturë shqiptare me pasën këtu në Maqedoninë Veriore, kjo nuk ka ndodhur asnjëherë. Realisht nuk e di se me çfarë projekte kanë aplikuar edhe çfarë projekte kanë kaluar për 2020-ën, sepse ne për momentin jemi me kohën shumë mbrapa jemi. Për momentin po realizohen projekte të 2019-s. Ne se kemi përmbyll vitin kalendarik të 2019-s dhe një projekt është shtypur 2020-ën, një projekt i 2019-s ja ka marrë Ministria e Kulturës me shumë të drejtë, sepse nuk janë realizuar. Për 2020-ën nuk e di me çfarë është aplikuar nga institucioni jonë dhe çfarë projekte kanë kaluar. Po si do të qoftë, mund të menaxhohen, mund të ndryshohen, mund të gjitha opsionet janë të hapura. Nëse bëhet hapja e teatrit, është thënë se do të bëhet me një shfaqje punuar nga ju si ansambël i teatrit, aktor, me sa kemi informacione. A është ajo shfaqje e cila u bë me publik të mbyllur që u mbajt me dyert të mbyllura në teatr, apo si është puna? Po, projekti Bregu i Pikullimit i Teki Dervishit u prolongua gati 2-3 vite, shkaku i hapjes objektit. Dhe pikërisht ky projekt është kaluar nga Ministria e Kulturës për këtë qëllim. Dhe ne mbajtëm këtë premierë, ta them, të mbyllur, shkaku se nuk kishim leje nga komisioni për të punu. Ideja është që me këtë projekt, sepse është me autor shqiptar, me regjisor shqiptar, me gjithë ansamblin shqiptar, që me këtë projekt të hapet bëtë hapje e teatrit shqiptar. Po është bë gati një pauzë shumë e madhe është bë. Do me thonë diku para nëntor, apo fundin nëntorit ne edham premierën e mbyllur. Dhe tani ne duhet të thrasim prapë regjisorin dhe ekipin tjetër që e kishim anash për të mbajtë prova për të aktivizuar shfaqen. Po, si do që tjetë, ma primare është të organizohet i gjithë ansambli për të hapi institucionin, me që dje kisha disa porosi SMS-e kështu që janë autoritete shumë të larta të Kosovës që dëshirojnë t'jenë prezent në hapjen e teatrit shqiptar. Dhe besoj që brenda një javë projekt mund të kthehet me prova të rregullta dhe të bëhet hapja e teatrit shqiptar. Në rregull. Nëse ti vazhdon të jesh drejtor, a do të jesh përsëri aktiv në teatr si aktor siç ke qenë apo ndoshta do t'i lësh anash ato pak shfaqjet? Natyra ime nuk e lejon. Nuk e lejon që të jem drejtor edhe gjithmonë të zgjedhi rolet kryesore. Se unë kam e bollëk role, e kam përmbyll atë nevojën që kam pas për role, nga më të voglat drejt e rolet kryesore.
Ideja është me kriju atmosferë pozitive në gjithë ansamblin tonë atje. Ideja është me pas repertor të rregullt, me pas çdo natë shfaqje, që Elmedina dhe nëse nuk ka kohë, e din se të martën, të mërkurën janë këtë shfaqje në program janë, dhe të kriot një shprehi tek publiku, që të kemi publik të rregullt. Nuk kam ambicje personalisht, edhe nuk kam pas asnjëherë ambicje për ta menaxhu institucionin e teatrit shqiptar. Por në momentin kur shef prej anës se po ndodhin devijime, unë jam ai i parë që e kam grizanin gjithmonë. Ashtu, të njohim si aktore, bel, bile dhe... Për momentin më është besu kjo përgjithsi, nuk do me thanë se unë do t'jem ati. Ilberi sot mund tjetë në institucion, nëse i thuat nesër, jepe dërheqen, nesër jep dërheqen, se nuk kam pas ambicje për këtë punë. Po unë i falendroj gjithë ata administrisë kulturës që më kanë përkra dhe me ka dhënë besimin për ta menaxhu institucionin. Dhe asnjëherë nuk bën paragjikosh prej përpara se Ylberi nuk mund ta menaxhoj institucionin apo ky apo tjetri. Okej, le jepja 5 minuta të themi kështu, shohim si do funksionojë institucioni. Dhe uroj se do të bëhet mirë për gjithë. Do të bëhet mirë për gjithë me që veç kultura shqiptare ka nisë me të madhe me urin gjallë, kemi teatrin tonë, kemi dramën Shqipin Kumanov, tani kemi repertor të regullt në teatrin e Tetovës, është teatri i Gostivarit, dhe po përmbyllë gjithë ki kapitull i kulturës shqiptare. Mirë, edhe një pyetje tjetër për drejtor Lëk, edhe nuk të ngacmojmë, nëse do me thënë, vazhdoni të jeni në këtë post, do të hapni një konkurs pune për të pranuar aktor të rinj dhe aktore, a ka nevoj teatri Shkupit për aktor të rinj? Aktor kemi me bollë, kemi. Kemi punësuar, do me thënë, kemi, edhe të punësum kemi. Ministria Kulturës mendoj se shumë pak kanë nga ata student që kanë mbaru dhe që nuk janë sistemu. Gjithë janë të punësum. Po, vazhdimisht ka nevoj për generata të reja, sepse neve në thonë ndo njëherë ju generata e re. Jo, nuk kemi generata e re, sepse kemi ba, mosh kemi ba. Edhe po vitet ikin kështu edhe mos angazhimet në institucion edhe kryojnë ju generata e re. Mendoj se në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, me që më është dhënë besimi, se ka student që kanë mbaru këtu në Shkup tani, kanë mbaru edhe në Fakultetin Arti Dramatikë dhe në Tetovë, dhe shohim sa janë hapsinat mundësit për të punësu edhe aktore dhe aktore të reja. Sepse, më falë, unë vetë kam qenë në likur tilë, të themë shumë, sepse ne jemi gjenerata e parë që kemi diplomu në Fakultetin Arti Dramatik këtu në Shkup, viteve 98-99, dhe erdhi puna që Ylber Murtezit pranot në teatrin shqiptar diku mbas 11 viteve. Tash e shoh me pak lehtësi punësohen punësimet banë, po është mirë që është kriju kjo klimë, nuk është si më herët presionit politike andaj këndej. Tash dëshprohen më lehtë disi të rinjtë dhe ikin nëse nuk punësohen. Ju keni insistuar më shumë, janë 11 vite keni pritur. Drejtësia ndonjëherë vonon, po mos sot nesër vjen. Në rregull, do të bëjmë një shkëputje të shkurtër për të shkuar me një blog publicitar dhe do të rikthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën me aktorin Ylber Murtezi. Do të vazhdojmë bisedën atëherë me aktorin Ylber Murtezi, të cilin e kemi në studio, me prejardhën nga Kumanova, duhet ta potencoj, po që jeton dhe vepron tani në Shkup. Ylber, në fillim thash ke pasur mbi 90 role, nuk i di saktësisht sa janë, ndoshta ti e din më së miri, ke luajtur në filma, në teatr. A mund na veçosh ndonjë rol i cili të ka ngelur kështu në zemër, themi? Ka pëlqyer shumë. Të ka paraqitur ndoshta ty. Unë drejtën them i kam numëruar rolet deri në 98. 98 role, edhe 2, edhe 200, edhe tjertë nuk kam nisë me i nëmru. Nuk mund të veqoj në një rol që kjo është me i mire apo me i keqis. Edhe rolet e vogële janë të lezeqme, edhe ato mesatare, edhe rolet kryesore. Sepse se cili rol, lënë, të them kështë në thojë, za një farë pasoje të aktori.
Ndoshta mund ta kisha vequ para vitin 2004 apo 2005, u shpërbleva edhe në Shqipëri me çmim si aktor dytësor me shfaqjen Nën Krezbami. Dhe mendoj shfaqjen e parafundit që kisha, shfaqja Biondi Qeni me një regjisor turk, që vërtet kishte, ishte shfaqja e vetme që kishte shumë repriza, dikon nuk e di, se në institucionin ton po u ban 30 repriza është rekord, ndërsa në institucionet tjera çdo natë ke shfaqje, mund përjetojnë 200-300 repriza, ato që janë 5-6 vite në repertoar të janë. Ishte shfaqja Biondi dhe me shfaqjen që ishim në festivalin në Çernodrinski në Prilep, ishim në Turqi dhe këta dy role mendoj se kanë lan një farë gjurme të unë. Ndoshta edhe tjertë, për tash nuk më kujtohen se janë shumë. Kanë lënë gjurë, po pasoja, i përmende pasojat, a ka role që lënë pasojat e aktorët, ja për shembull vazhdimisht e luan, si që të mbi ka repriza e repriza e repriza, a ndikohet aktori nga roli? Repriza, për aktorin gjithmonë do të jetë premier. Mund tjetë edhe repriza e 200, po për aktorin gjithmonë është premier ajo. Natyrisht se lënë pasoja, tash pasoja mendore, apo fizike, apo normalisht më varet prej rolit, çfar roli e randa është, me çfar bagazhi është, me çfar CV është roli. Ky është procesi i organizmit dhe i funksionimit të një roli kur përgatitet prej fillim e fund. Dhe tash, pasoja nuk mund të lajë, pasoja ku me ditë sa të randa, po si do qoftë. Pasoja në një gjest, ndoshta mund ta... Ndikon, të aktori ndikon. A ka lënë të ty në një rol, për shembull në një fjallë, të tim fjallor, ose ku ta dy në një gjest, i cili vazhdimisht... Mund këtë lampë, por nuk jam i vetëdijshëm për këtë. Mund këtë lampë, por nuk jam i vetëdijshëm. Indirekt, në njerë ndikohemi, edhe nga shoqëria marim në një fjallë. Ndoshta instiktivisht mund ndodhe kjo që e kam ba në një herë, edhe që më përkujton se kjo ka qenë të ky rol dikur që e kam ba, edhe me vetëdije apo pa vetëdije, në efekt është bën veprimi. Ashtu. Nuk do të pyes teatri ose filmi, është një pyetje klishe, unë e di. Ato që punojnë në teatr tashmë dihet. Ku ndjehesh më mirë, në film apo në teatr? Film apo në teatr dihet. Po tregoj më, ai ke ndjek Oscaret, Oscarin ai ke ndjekur filma që morën çmime për afërsisht atë natë? Unë e kisha parashiku për filmin për rol kryesor Joker, për Brad Pittin, për Parazitin. Po pak si tifoz e kisha parashiku që filmit dokumentar që mori pjesë i Maqedonisë atë qenë në Oscar, se edhe ai do të kunërzohet me çmim. Si do qoftë, 90% e kisha qëllu se kush do të marre Oscar. E ke parë Jokerin si film? Po. Si e vlerëson? Është një... Ka shumë kritika pozitive, do me thonë, shumica janë pozitive, pak janë që nuk e pëlqej. A do thotë që ata nuk e kanë kuptuar filmin? E para është që nuk e kanë kuptu, e dyta është gjaj mirë kur distancohesh dhe i shetë gjanët prej anësh, dhe është një analizë thellë e Gjokerit, nuk është në mënyrë si përfaqësore e bana, jo, është një protest ndaj shoqërisë, se çfarë veprimi mund të ndërmer një individ që them kështu në popullor që i ka plasmë. Dhe ne po jetojmë në një kohë pako dhe kjo ka qenë porosia e tema e filmit edhe pikrisht edhe e regjisorit. Jo vetëm këtu në këtë shtetin tonë, po edhe gjithkohë në botë, gjithmonë i padrejti ka qeni në nështrum, mendoj, aji që ka kërku drejtsin, ka qeni i në nështrum. Si do qoftë, mendoj se porosin këj film e ka dhanë, edhe për këtë edhe u shpërbli me ato që e meritoj. Po Toka e Mjaltë, Honeyland në anglisht, që i thonë Media na Zemja, e ke shikuar, ke pasur rastin? E kam shiku dhe realisht ai film është punu dikun 3 vite. Dhe nga fillimi, do me thonë, deri në fund është në mënyrë perfekte është punu, qoftë për fotografin, qoftë për imazhin që është kryu, qoftë për temën,
edhe mendoj se në Oscar nuk mund të deportohej çfarë do filmi. Ato si ngjirpër i shohin gjërat dhe ky film ka qenë i kompletuar gjitha gjërat, qoftë si regji, qoftë si dokumentar i gjatë, qoftë si fotografi, qoftë si komplet si produksion. A thua Ylber Hatixhea na çoi në Oscar apo i gjithë koncepti i filmit? Ose ishte Hatixha që ndikoi ndoshta? Unë mendoj se pikrisht Hatixha dhe tema, sepse ne aktorët aktrojmë. Hatixha ishte vetvetja. Dhe në momentin që je vetvetja, atëherë rezultati është i pashmangshëm. A aktrojnë aktorët edhe në jetën reale? Unë mendoj se jo, se tash kemi aktorë edhe aktorë. Kemi aktorët mirëfillt, edhe aktorët që... Dhe mendoj se aktorët janë më të sinqertit. Nuk e di, është kriju gjithmonë ajo përshtypja se atë që e përmenda më herët lënë pasoja të aktorët. Dhe gjithmonë shumica mendojnë se aktorët edhe në jetën private aktrojnë, po jo, aktorët janë më të sinqertit. Pak më herët the se tashti sikur kultura është ringjallur te ne, teatri Gostivarit i Tetovës, i Kumanovës, edhe i Shkupit. Po, në çfarë niveli faktikisht mendon se është kultura te ne, më sakt teatri? Sa qytetarët tanë janë të ndërgjeshëm, them, që shkojnë në përshfaqje dhe t'i çojnë edhe fëmijët e tyre? Jo në çdo qytet ka teatr për fëmijë. Tani së fundmi u institucionalizua te ne, por jo edhe në për qytete tjera. E thash edhe më herët, në momentin që nuk krijon shprehi tek publiku se çdo nat do ketë shfaqje, po këto ditë janë këto shfaqje dhe shikuesi ka në repertuar në program, domethënë 5-6 shfaqje çdo nat ka dhe vendos thotë, hajde son do shoj këto shfaqje ta shoh. Dhe në momentin që krijon shprehi tek populli, tek shoqëria, atëherë edhe ata krijojnë shprehi për të qenë prezent çdo nat apo çdo 2-3 nat në teatr. Në momentin që devijohet, atëherë mos kërko rezultat se nuk kemi publik. Ne vazhdimisht mbajmë një premier, 2-3 repriza, dërgohet raporti Ministrisë së Kulturës, u realizua projekti, u arsituan mjetet dhe mbaron me kaq. Jo, është e kundërta. Arsitimi duhet të jetë ndaj popullatës edhe ndaj shoqërisë, sepse misioni jonë është, sidomos shfaqjet për fëmijë, ti dush me përgatit publikun, ata janë publiku me sinqert, fëmija. Dhe punë ke para përgatit e fëmijën, praj me herët, mëse prit që më vonë fëmija do të vjenë në teatr, do të shkonë në kinema, apo do të shkonë dikun tjetër. Dhe pikërish për këtë gjithmonë kam insistu që, e thashë edhe me herët, dikur ne kemi pas shfaqje për fëmijë ditën, edhe mbrami kemi lujt shfaqje për të rritën. Po, besoj se dal nga dal do t'i ndërmarim disa hapa dhe do të shojmë në kam ashtu si që ka qenë viteve të 90-a. Do të bëhet mirë, Po, me që këto 18 vitet e fundit, jo që nuk fillu më preja që ku e lanë gjenerata e vjetër, po ne e shkatrum teatrin, e shumë mbrapa, sepse teatri shqiptari Shkupit gjithmonë ka qenë ambasadori kulturës. Teatri në Prishtinë për shkak okupimit, qoftë në arsim, qoftë në teatr, nga pushteti sërbë, nuk ka mund të funksionoj. Dhe gjithmonë këtë boshllëk e ka mbush Teatri Shqiptari Shkupit, viteve të 90-a, gjenerata e vjetër e aktorëve të mëdhej, Sefidin Uredinit, Bajru Shmjakut, Vebe Qerimit, e babaj tim, Zjadin Murtezit. Dhe ne gjithmonë kemi vizitu festivalet të Bon Biennale, që sot Teatri Shqiptar andër mundet me e pa të vizitoj e këtë festival. Kemi qenë në Stockholm, kemi qenë në Rigat, Letonis, kemi qenë në Angli, po flasë në atë kohë kam qenë studentën kam qenë. Dhe tani prioritet, 18 vitet e fundit, i këti institucioni ka qenë të marrin pjesë në Dibër, në Korç, në Gjilan, me gjithë respektin për gjithë të festivale rajonale që i kemi, po mos harrojmë se Teatri Shqiptar është institucion nacional që dikur i ka vizitu gjithë këto festivale botnore. E kuptojmë ku e keni pointën. Po, një pyetje tjetër që më intereson, a mendon se aktorët në vendin tonë e jetojnë atë jetën që e meritojnë, atë famën të them, atë popularitetin, se e dim se si jetojnë aktorët në vendet e jashtme me ato limozinat, me ato kapelet, ashtu?
Sa vlerësojnë të ne aktorët? Unë lirisht mund t'ju them, mund t'ju garantoj se këtu kemi aqë shumë aktorët mirë briljant, që po t'i kishin kushtet që i kanë aktorët në shtetet tjera, do t'i kishin mërën shumë lartë. Por ne jemi aktorët që funksionojmë në këtë shtet me 2 milion pazar, mund t'them, dhe dikush i ka deportu deri në Turqi këtu në region, përderisa në Turqi e ke pazarin prej 70 milion e ke, dhe normalisht që ngritja është shumë e shpejtë. Kushtet gjithmonë nuk janë dvolitshme për aktorin edhe për atë që e punojmë, po nuk mund edhe të ankohemi. Pra po këta janë të Ministria Kulturës, sepse ne 15 vite kemi qenë të nashkallumë si aktor, po aktor shqiptar. Përderisa pala qëtër aktorët Macedonë, dhe me thonë, pagat mëjore, dallime ka qenë në muaj dikun 15.000 denarë. Po flasë për vite, 15 vite, po flasë për muaj. Dhe ish ministri i kulturës, Asaf Ademi, e ndërmori këtë hapë të madhë, them për mua historik, që u bën sistematizimi i vendeve të punës, tani shumë shpejt u bën edhe marveshja kolektive në Ministrinë e Kulturës, dhe besoj se ankesa gjithmonë do të ketë. Po, prindi im gjithmonë thotë, jeni tre fëmijë, gjithmonë njëri del diçka problem ankohet. Kështu që gjithmonë do të ketë ankesa, po për mua unë lirisht mund të pagëzoj se këto 2-3 vitet e fundit lirisht është bën një revolucion kulturor. Edhe pse disa mediume po e heshtin këtë punë, nuk e di pse. Po revolucion si janë ngritur pagat? Janë ngritur apo jetojnë atjetën që po them unë, me limuzina, me... Po tani nuk jemi në vetë standard jetësor, në këtë shtetë nuk ne mundëson atë luks që të kemi gjithë të mundësi. Me që do të prolongohen, nuk do të realizohen shumë mbledhje, të them tubime, kolektive, kështu për shka këtë virusit, korona, i cili se punë ka rritur, po në Maqedoninë e Veriut. A do të ndodhë një gjë tillë edhe me teatrin, edhe pse ju nuk besoj nuk keni të mbajtur prova tani për momentin diçka? Jo, më sa dyun prova janë të mbajtur në teatrin shqiptar me këtë projektin që janë me Ben Kumbarën që janë të përgatitën. Tani mbarat si vendos Ministria e Kulturës e Arsimit e mbarat si vendoset në komplet shtetin. Hajde për fundat pyetjen, planet tuaja. A ke ndo një projekt që po e punon, ose do të marrësh pjesë në ndo një film, do të shohim, në një shfaqje tjetër? Projektin e fundit, projekt privat që ishte, që e punum bashkë me kolegun tim, Anton Uredinin, ishte ashensori për kuzhinë, dhe që në kushte shumë të randa kemi punu, kemi qenë detyru me mentorin bashkë, për shembull, me mundësitë tona, që ta realizojmë, minimale që i kemi pas që ta realizojmë atë projekt, sepse projekti jam nuk puna, nuk ka pas leje për të punuati, për të mbajt prova. Me këtë qëfa që u prezentu me edhe në festivali për mbrojtjën e teatrit në Tiran, para një muajve edhe u gjiru qëfa që, edhe tani të shofim, kanë kalu disa projekte në Ministrinë e Kulturës, të shofim. Prioritet për mua është të menagjoj institucionin që kam flet në atë institucion. Ta është të akesh më komodë nëse flet. Ta ngrisim të pjedestal, në atë pjedestal ku ka qenë edhe maherët, edhe për projektet e shofmi në vazhdimësi që do ndodhe. Mirë, po në premtoni se ndoshta për para zgjedhjeve më do të hape teatri, apo jo? Ylber Mortezit nuk i interesojnë zgjedhjet. Mu më është dhanë besimi për të menagjoj institucionin. Ne, para zgjedhjeve, institucionit do të hapet, dhe kjo do të bëhet. Nuk e them u bë dhe nuk u bë, po e them se do të bëhet kjo punë. Dhe të shohim nga ana si do rrjedhim punët, deri ku jemi, ku kemi mbet, dhe si do të vazhdojmë. Në rregull, Ylber, faleminderit që ndave kohë, e di se sot ke qenë i angazhuar gjatë ditës, edhe faleminderit që ndave kohë dhe mirë që më lemru se e kisha harru. Nuk desha ta potencoj se ke harru. Unë jam këtu për ta përkujtu sigurisht. Faleminderit edhe njerë që ndave kohë, suksese në detyrën e re që ke marrë,
edhe besoj ta menaxhosh më së miri një institucion i cili ka kuptim të madh për gjithë shqiptarët. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi që isha pjesë e këtij emisioni, gjatkohë nuk kam qenë. Do të kemi më shpesh besoj tashti. Normalisht bashkëpunimi e thash edhe në fillim është dyanshëm i mediumit me institucionin ton, edhe besoj se do të arrijmë qëllimin. Faleminderit, kënaqësi. Tani do të shkoj me një këngë për të juar pastaj me disa kronika tjera të përgatitura nga kolegët tanë. Pas sa këngë të bukur, u rikthyem në studio. Siç ju thash, do të ndjekim disa kronika të përgatitura nga kolegët tan, Falbardha Curri. Sot e ka gjiruar në teren, ka dalur qysh herët në mëngjes për të parë se si po dezinfektohen shkollat si mas preventive nga koronavirusi. Është ora 6:30 e mëngjesit dhe pastrueset e gjimnazit Zeflush Marku kanë nisur punën e tyre. Pasi hyri në klasë, i lëshoi perdet, rënditi karriget dhe me spërkatës që përmban dezinfektues, filloi të pastroj. Kësisoj u pastrua dhe kjo klasë në të cilën orën e pare mbajten maturantët. Me oraren e zakonshëm ata dueshin të kishin matematik, por sot do të mbajnë ore edukative me temën si të mbrohemi nga koronavirusi. Duke e ditur që sot gjithmonë orën e parë filloni me lëndën e matematikës, por sot kemi një ndryshim ku orën e matematikës do ta zëvendësoni në një orë tjetër. Unë kam marrë këtë orë të parë, për shkak që do të kemi orë preventive ose parandaluese për koronavirusin që po përhapet në botë. Ora po zhvillohet nga punonjësja e shërbimit profesional Ajshe Beqiri. Qëllimi është të njoftohen nxënësit me koronavirusin dhe të vendisohen për rëndësinë e higjienës personale si mas parandaluese. Qëllimi jonë është që ta vendisojmë më tepër popullatën, kryesisht adoleshentët që i kemi këtu në shkollë, të vendisohen se si duhet ta mbajnë higjienën personale, po ashtu edhe të kenë njohuri më tepër për koronavirusin. Por si duket, nxënësit tashmë kishin marrë informacionet bazike për termet si parandalim, epidemi dhe koronavirus. Parandalimi është ndryshe dhe preventiv. Dhe më thonë, parandalimin e kemi mësu, ose preventimin e kemi mësu në shumë ligjerata që kemi mbajt, edhe po ashtu edhe në gjallën e biologjisë. Për koronavirusin kemi dëgjuar shumë në për mediat të ndryshme lajme që janë jepur dhe më shumë të kanë përdor termin si një epidemi që është shfaqur. Sërish ata dëgjonin me vëmendje. E kurse njëri nga ata në fund ishte i gatshëm të na tregoj edhe si të mbrohemi nga koronavirusi. Mendoj se duhet të higjiena personale jonë të binive, dhe më thënë duke filluar nga larje të turve që duhet të bëhet më shpesh, ose për në pasë gjithë të prekje të gjithë të sendit, dhe të mos kemi kontakte të shumë të me personat cilët të mbi 50 veqë dhe të cilët kam në sëmundja akute, ose kontakte edhe me kafshët të jetë më i vogël. A i tha se të pastrohen duart shpesh, por a kanë mjete higjienike në shkolla për të kryer këtë praktik. Në Zeflush Marku po thonë se nuk është ky problem, por në disa shkolla të tjera ku kanë shok, kanë informacione se mungojnë edhe kushtet elementare e lere më sapuni. Duke marë parasysh kontaktin me shok dhe shoqet e ndryshme për shkollave tjera, tregun edhe dërgojshin foto që nuk kanë as qeshme, që me thonë. Televizioni 21 vizitoi edhe shkollën Arseni Jovkov, atje ka sapun, e kurse për t'i edukuar nxënësit po ngjesin letra në dyer. Por ndryshe nga ajo që pam, televizioni 21 ka mësuar se jo në të gjitha shkollat ka sapun në toaletet e nxënësve. Probleme më i madh shihet në shkollat fillore dhe ato periferike. Për këtë problem i njoftuar është edhe ministri i Arsimit dhe Shkencës, Arber Ademi. Ai tha se shkollat kanë mjaftueshëm mjete për të mirëmbajtur higjienën në shkolla, por nuk e përjashtoi mundsinë që angazhoj dhe inspektor. Dhe në blok dotacion për çdo komunë veç e veç, po edhe të marrë së bashku, ka mjetet nevojshme jo vetëm për paguar pagat e punonjësve në institucionet arsimore, por edhe për shpenzimet të tjera, përfshirë këto dhe shpenzimet që kanë të bëjnë me mirëmbajtjen e higjienës në institucionet arsimore. E alarmime për mungesë të sapunit filloi që kur në Maqedoni u regjistruan shifra enorme të sëmurëve nga gripi sezonal.
Ndoqëm kështu së bashku kronikën të përgatitur nga kolegja Fat Barda Curi, e cila si shtash qysh në mëngjes ka dalur në teren në për shkolla për të parë se si po bëhet dezinfektimi i shkollave për shkak të si shtash masës preventive të koronavirusit. Tani do të ndjekim një kronikë tjetër e cila ka të bëjë po me të njëjtën si masë preventive, po dezinfektohen edhe autobusat. Еднаш дневно, после секој перење на автобусите, се врши дезинфекција. Сите автобуси кои довршуваат смена, се дезинфицираат. После перење на сите, што се излегуваат надворот. Пасi автобусот е чаркулимит публик мбарајн турнин, дуе те калојне пър диса процедура. Në garazhet, autobuset i pret një ekip i cili është angazhuar për pastrimin dhe dezinfektimin autobusve në detaje. Të parët në autobus hyn pastruesit, ku me alkol pastrojnë çdo mbajtëse brenda autobusit, e më pas hyn edhe personi për të dezinfektuar dyshemet. Këta masa erdhën pasi në vendin tonu diagnostikua personi i parë me koronavirus, por gjatë këtyre ditave nga ndërmarja qërkullimit publik thonë se nuk ka ulje të udhtarve dhe se po ndërmerën të gjitha masat që uthimi tyre të jetë sa më i sigurt. Ndërmarja qërkullimit publik filloj me dezinfektim të jashtëzakonshëm si mas për mbrojtje nga koronavirusi, duke marë parasysh se transporti publik në nivel ditor me satarisht e shqyrtëzoj 115.000 deri më 130.000 qytetar, kurse qindra qytetar e shqyrtëzojnë teleferikun. Dezinfektim shtes do të bëjë çdo ditë, derisa nuk dalin rekomandimet e reja nga institucionet kompetente të cilat e ndjekin situatën me koronavirusin. Në mbledhjen e sotme të rregull të kabinetit qeveritar, sot do diskutohet dhe pritet që të miret vendim për kufizimin e mbledhjeve publike. Këtë propozim e ka dhënë Ministria e Shëndetësisë, pasi në Maqedoni është regjistruar zyrtarisht rasti i parë me koronavirus, ndërsa në pikat kufitare bëhet kontroll i dalive dhe hyrjeve të qytetarëve, posaçërisht të qytetarëve që vinë nga vendet e prekura nga virusi. Gjithashtu spitali i fëmijëve në Shkup para dy ditëve ndërpreu edhe vizitat. Të dashur miq, që besoj se ja kaluat mirë me ne, me këto minuta që ju shoqëruam në këtë studio të bukur, ju dëshiroj një fundjavë të këndshme dhe tani qëndroni me programin e televizionit e 21, vijon magazina informative orës 18:30, natën e mirë.